nemamo prvo neku dobru perspektivu. Imamo i jedan problem što mladi u opštini Peći naveliko odlaze. Problem je tome što završavaju ovdje škole, fakulteti, mastere i ne mogu naći posao. Mladi u opštini Peć žive dosta teško, jako je mali broj mladih ovde, upravo zbog posla, mnogi od njih su otišli. Ja sam imao tu sreću da se nakon srednje škole zaposlim kao novinar u Radio Raždevcu i to me je povuklo da ostanem ovde. Da nije bilo tog posla i ja bih otišao, što bi rekli, trbuhom za kruhom. Pa sa mladima iz albanske zajednice skoro pa da nemamo nikakvu saradnju, dok je sa mladima iz bošnjačke zajednice ta saradnja na nekom, da kažem, malo višem nivou, ali opet je to malo. Nekada se čujemo pa se nađemo u Peći, odemo na piće, nekada se slučajno sretnemo i kroz neku priču, ali uglavnom generalno ta saradnja je jako loša. Kryesisht rinia në Pejë dhe në Deçan jetojnë një jetë në harmoni me njëri tjetrin, të cilët janë inovativ për jetën e tyre dhe për karrierën e tyre. Jeta në Deçan është na kryesisht jetojmë veç shqiptarë, ndërsa në Pejë ka edhe minoritetet e tjera, siç janë bosnjak, rom, ashkali dhe egjiptian. Në komunën e Deçanit mund me thonë është një problem të cilët nuk kanë shumë përkrahje për institucioneve publike për rini. Unë po flas për Deçanin i cili nuk ka as qendër rinore, i cila ju ndihmon të rindëve, të cilët janë inovativ, që mi shpalosi ditët e tyre për të ardhmen e tyre dhe karrierën e tyre. Kam kontakt me bosnjak kryesisht, kam edhe me minoritetet tjera, të cilat janë në fshatin ku banoj unë, me ata e quajmë shumë mirë si rreth, si komunitet. Për shembull, ku kemi festa, i festojmë së bashku, dalim pim kafe, shëtitim së bashku e tjerë. Unë personalisht kam edhe shok bosnjak, me ata e qoj shumë mirë, pim kafe, bëjmë aktivitetet ndryshme së bashku e tjerë. Peja ka një reni shumë të mirë, së pari, janë shumë të kulturuar me një fjalë, jetojnë një jetë shumë të mirë, modeste, domethënë mund mos me pas shumë pare, por jetojnë një jetë të kënaqshme, pa ankesa, janë shumë paqësor, edhe gjithçka është në rregull. A uglavnom prema subvenciji je to oko 100.000 odvojimo svake godine za mlade. Tu ulazi sport, kultura i ostale aktivitete koje mladost ovdje u Peć radi i s tim pokušavamo da im budemo kao podrška svake godine. Ja mislim da će sljedeće godine to biti veći fond, zato što planiramo nešto imati veći fond za subvencije, pa zbog toga mogli bi nešto da odvojimo više što tiče mladosti uopšte na Peći. Pa ja mislim da ovdje mladi imaju više ekonomske probleme nego probleme između sve ljude što žive ovdje. Odnos je super, ali uvek postoje ekonomske probleme koji mislim da su to neke prepreke što bi trebalo da se još dalje radi o tome.